nostalgjikëzë? Tefta tash Kokoqo. I biri, dirigjenti Eno Koqo, kthen magjinë zërit të saj. Ka ardhur në Shqipëri vetëm për të publikuar këtë album. Incizimet e saj që janë që prej 60 vjetësh bërë në për diske me 78 gjirën minutë, si që quheshin në atë kohë. Mas një 20-50 vjetësh, do të thënë, i odhëm shirita magnetik për e të parë dhe bëm sa kaseta. Në në fund e rdi koha me teknologjin e re, me mundësi që kisha, me dedikimin e fëmijëve të mi, djali për të pastruar këto diske dhe vajzës për bërë këtë Liberty, si thua, brochurën për të hartuar. Mendoja që ishte momenti më i bukur. Një përmbledhje e cila përmban brenda 2 CD me këngë origjinale të saj. Njëra me pjesë lirike qytetare shqiptare si Kroi fshatit ton, Unë o ty më i të kam dasht, dhe tjetra repertor klasik perëndimor nga Verdi, Rossini, Schubert dhe shqiptar Kur më vjen buri nga stani, Çelni u më lule, Frymëveriu e tjerë. Çfarë prisni pas publikimit të këtij disku? Më vjen mirë që domethënë i rikujtoj edhe një brezi të ri, domethënë që ka qenë dikur një këngëtar që ka kënduar këngë shqipe dhe këngë të huaja me këtë zë. Kështu që në këtë kuptim është thjesht një ringjallje, do të thosh. Këto CD përmbajnë gjithse 29 këngë, të cilat sopranoja lirike dhe artistja e popullit i ka interpretuar gjatë viteve 1937-1942.